5 maj, dita e dëshmorëve të kombit shqiptar. Lavdi. Në gjithë botën, pa marë parasysh shkallën e qytetërimit, numrin e të rënëve dhe kohën kur ka ndodhur, dëshmorët që kanë dhënë gjakun dhe jetën e tyre për atdheun janë nderuar dhe nderohen, jo vetëm në ditën e caktuar të dëshmorëve, po për ta flitet e tregohen episode e ngjarje të jetës së tyre, të guximit, trimërisë e vetbojimit, duke u bërë kështu pjesë e historisë së kombeve të veta. Në Shqipëri, dita e dëshmorëve përkujtohet me 5 maj të çdo viti. Në Korçë, krahas respektit dhe kujdesit të vazhdueshëm për dëshmorët, tradita e qytetaria korçare i ka vendosur ata jo vetëm moralisht në pjedestalin e lartë të lirisë, por dhe vendosur në varrezat e tyre në kodrën mbi qytet. E nuk është rastësi, por qytetari, respekt, detyrim, obligim që është treguar ndaj dëshmorëve të kombit. Varrezat e tyre pothuajse duken nga çdo pikë e qytetit të Korçës. Vendi ku varrezat e dëshmorëve janë burim frymëzimi dhe edukimi patriotik për të gjithë brezat e sotëm dhe për ata që do vinë më pas. Dhe të djelen e 5 majt të këti viti, të vitit 2021, në varezat e dëshmorve të Tadeut në qytetin e Korçës, u bën homazhe, u vendosën kurora nga prefekti Korçës Dhori Spirollari, kryetare Këshillit të Qarkut, zonja Ana Verushi, kryetari bashkisë Korçë, Sotira Qfilo, dhe nga kryesia veteranve të Lanqit, kryetari bashkisë së Maliqit, Zoti Gëzim Topqiu, drejtoria e policisë Korçë, përfaqësues të ushtrisë, Universiteti i Korçës, të përndjekurit politik dhe komunitetet fetare. Në fillim, në emër të grupit të deputetëve të Korçës, u vendosën kurora. E nderimit të dëshmorëve të rënë për lirinë e Tadeut. Me lejonin
që? Nderuar pjesëmarrës në këtë ceremoni përkujtimore. Me respekt të nderim të thellë, mblidhemi çdo 5 maj te kjo kodër e bukur mbi Korç, ku prehen të rëmët për atë dhe. 5 maj është një datë historike, një datë tek e cila ndalemi për të kujtuar dhe nderuar ata që luftuan e dhan jetën për lirinë. Ata janë shumë dhe çdo 5 maj ne përkujtohemi me respekt të madh pranë vendit ku ata prehen, për t'i kujtuar e për të ndaruar së bashku sakrificën e tyre. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë. Ajo është rruga e gjakut të dëshmorëve të kombit, të cilët me kthesën e madhe historike ishin të gatshëm të falin gjakun për adhërën e tyre dhe lirinë. Sa do vitet kalojnë, kujtimi për dëshmorët mbetet i freskët në mendjet tona e në kujtesën tonë historike. Brezat që vinë do t'i mbajnë në zemër dëshmorët, për t'i bërë ata flamuj në valim rrugëve e sheshave tona të lirisë. Liria ndërtohet me jetë, ndërtohet me gjak, ndërtohet me dëshmorë, kurse dëshmorët janë deri dhe krenaria e popullit tonë, e ati populli që synon t'a fitoj lirinë shekuj me radhë dhe që do t'di t'a ndërtoj atë. Dëshmorët janë dëgjigja në sublime dhe vetëdia ngritur lartë deri në pjedestalin e vetëflijimit. Vitet e luftës ishin vitet të vështira për Shqipërinë e varfër. Për varfërinë nuk i pengoj të ndëronin një të mesëm e më të mirë, dhe të sakrifikonin jetën për të. Dikush braktisi shkollën, një tjetër punën kraftatit, të tjerë i bashkuan shokët malet për të mos i lënë vetëm e kështu u bën shumë, në pushkën kraut, maleve të këti vendi ku luftojnë për një Shqipëri të lirë. Ata ndëronin Shqipërinë e lirë, ata mbrojtën atë dhënën e tyre, Shqipërinë tonë. Prandaj ndërimi i të gjithë ne para varezave e kujtimit të tyre sot është i madh. Në luftra e momentet vështira historike shfaqen trimet dhe herojnët. Dëshmorët e luftës antifashiste nacional shqiptare janë herojnët e Shqipërisë, herojnët e heshtur, kujtimin e cilëve e zgjojmë çdo 5 maj, në çdo festë shlirimi e në çdo ngjarje e datë të rëndësishme për këtë vend. Ata janë tek çdo hap që bën Shqipëria para për të qenë një vend më i zhvilluar, më i bukur, në më shumë mundësi për qytetarët e saj. Ata janë në çdo hap sepse çdo gjë fillon nga liria, e shkruar në gjakun e tyre. Asnjëherë nuk do të jetë mjaft për të thënë atyre faleminderit. Faleminderit që e ndëruan Shqipërinë e lirë dhe dhanë jetën trimërisht për të. Nderim të rëndëve të ardhëut, i përjetëshëm kujtimit tyre, gëzuar 5 maj ditën e dëshmorëve. Roft Shqipëria. Pas fjalës, sekretari të bashkisë Filo u interpretua një vjersh për nder të kësaj dite. Mbo emrin Gurt Kusar, rrugën gjeti gjë në zemër plumi nxeht, komisar. Rre në krah, në shkrep të vjetër. Rre në krah e s'lojtë dot. Pishë rre që pall gjelbër, nga që palla derdi lot. Loti gjelbëra në faqe prall gurit Gurt Kusar, dhe në shpatull në më njëqet, ullën kokën komisar. Unëria pra në teje me në gandë e ma ozer, nga mërzia në përdeje së rrithin gjak, por rrithë vrer. Qdo të thoshte në në plak, kur të kthesha prap në fshat, ju dërgova të dy bashk. Ti më kthesh, fili katë, nëna, sa të tila fjalë, vëzë vatrës me pak zjalë, vetëm pyeti. Mos ka dalë ma i guri Gurt Kusar, që dushmani ta shikoj i ta ndjek shtek më shtek, s'ma merë mendja të pëshoj një në gant e një dyfek, dhe në ganti nuk në ngeci që në kuq e vishe gratë, ngriti këngër shëf që teqi, komandantë ju në lapë. Kur vraponim në sjera ma i shkëmbit Gurt Kusar, shtinim 7, por vrisnim 8. Për lirin, komisar. Familjarët,
të afërmit e qytetarë të tjerë, vizituan kështu Varrezat, bën homazhe duke u premtuar në heshti, dëshmorve se gjaku i tyre nuk ka shkuar e nuk do të shkoj kot. Lavdi jetës dhe veprës së tyre. Lavdi 5 Maj.